Ministri i Mbrojtjes Biro Vengu ishte pjesë në Komisionin për Europën dhe Punët e Jashtme për të prezantuar një paketë të re ligjore për importin, eksportin dhe tranzitin e armëve të zjarrit dhe municioneve, me qëllim përputhjen në direktivat e kompërisin sigurinë e importit, eksportit apo tranzitit të armëve të zjarrit. Nevojë kjo reale për modernizimin e kontrollit shtetëror. Institucionale, qeveria shqiptare ka miratuar, ka propozuar dhe ju keni miratuar në vitin 2014 një paket ligjore për industrinë ushtarake. Kjo paket ligjore ka filluar të zbatohet, kemi tashmë 6 kontrata të nënshkruara dhe po informoj publikisht, me që theksuat që s'ka informacion, është absolutisht transparente dhe i disponueshëm publikisht, madje dhe kryeministri bëri një sqarim të premten e kaluar. Besoj se nuk ju ka shpëtuar, ndaj nuk mund të thoni që nuk kemi komunikuar për këtë çështje. Kajo, kompania shtetërore, ka bashkëthemeluar 6 kompani për prodhimin e municioneve, mjeteve të blinduar, mjeteve të emergjencave civile, mjeteve taktike, dronëve, sistemeve antidron, sikundër dhe armatimit të lehtë, dhe jemi në proces negocimi një kontratë të 7 praktikisht në vijim të mbledhjes dy qeverive me Italinë, për sa i përket kantierit Pashalimanit me Finkantierin italian. Praktikisht po zbatojmë atë strategji që kemi artikuluar pjesë e programit qeverisës dhe po e zbatojmë duke bërë praktikisht kompani të reja private dhe shtetërore, bashkëpunim privat shtetëror, ku shteti është aksioner. Praktikisht kjo na mundson që të mos dalim thjesht në treg si në të kaluarën për të blerë armatime apo pajisje, por t'i prodhojmë vetë dhe të gjenerojmë të ardhura duke shkëputur në këtë mënyrë deri diku varësinë që kanë forcat armatosura nga financimet buxhetore, dhe në këtë mënyrë ndihmojmë dhe industrializimin e vendit dhe prisja që ta mirëprisnit këtë fakt dhe jo ta anatemoni duke përgojuar emra të përveçëm, të cilët në fund të fundit janë thjesht qoftë administrator, qoftë referues, qoftë pronar të enteve private me të cilat ne bashkëpunojmë. Ministri ndër të tjera ka bërë me dije se aktualisht janë nënshkruar 6 kontrate me Kajo dhe subjekte private për ndërtimin e 6 kompanive shtet privat mbi prodhimin e municioneve, mjeteve dhe pajisjeve personale, uniformave, armatimit të lehtë, dronëve, sistemit antidron dhe mjeteve të emergjencave civile. Vengu thekson se parashikohet që armatimet e para Made in Albania të prodhohen brenda 2026-s.